Ardian Vorani i përgjigjet metës. Kreu i KED Ardian Vorani ka sqaruar deklaratën e një dite më parë se nëse do të vihej në hetim, do të bllokojë funksionimin i institucionit që ai drejton. Ndryshe nga sa paraqitet në këtë sqarim, unë jo vetëm nuk kam deklaruar, por as edhe nuk kam lënë të kuptohet se KED bllokohet nëse i nënshtrohen ndjekjes penale. Përkundrazi, në përgjigje të pyetjes së gazetares, jam shprehur qartë në gjuhën shqipe se nëse ndiqem penalisht, nuk mund të ushtroj më funksionin në KED. I ndërprer nga pyetja tjetër e gazetares, jam përgjigjur se KED, pra dhe ai i vitit 2020, do të vlerësoj situatën, duke u shprehur qartë se ka zgjidhje dhe për këtë lloj situate. Pa u menduar gjatë, kushdo e kupton se nuk bëhet fjalë për bllokim të KED. Kjo nuk mund të ndodhë, thot ai.